Tomi, po, një koment nga anajote, ti e pro kundër mbylljes së rrjeteve sociale? Çështja është patjetër që unë jam kundër, sepse nuk është arsye zgjidhja për të mbyllur një aplikacion. Mm-hmm. Sot është një aplikacion që nuk është folur shumë, që është Robloxi, që është një aplikacion që priret për të gjë, për të dhënë engagement sa gjeneratës të re. Roblox. Por që Roblox, po. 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 Që në fakt ka qenë edhe një segment aty në Mosgaboj, u bë goxha viral, ishte një moment që gjuaj gruas shtatzën, edhe ti shkoje me një profil aty, fëmijët shkojnë me një profil dhe godasin një grua shtatzën. Më duket kjo ka qenë një ndër modulet që u bëri namin në Amerikë. Kjo është arsyeja për bllokuar aplikacionet, qeveria ka nxjerrë edhe shumë pyetësor tjerë që ka thënë legalizimi ashashit, legalizimi i shpive publike, e të më ratë, po thjesht, për opinionin tim, kryeministri e bën këtë gjë për çështje populizmi, është një gjë që duan të dëgjojnë gjithë prindrit, gjithë votuesit e tij. Dhe ai thotë ato çka duan të dëgjojnë ata. Pastaj, se si do bllokohet, përderisa ata tentoi të bllokojnë shtetin amerikan, nuk bllokoi asnjëherë TikTok-un. Mm-hmm. Nuk është bllokuar më deri më sot një aplikacion nga asnjë shtet, as TikTok-u nuk është bllokuar në asnjë shtet që flasim ne sot. Kështu që është pothuajse pa pamundur për të arritur, por të rinjt kanë edhe një gjë tjetër që ne prapë ta trim, nëse do kenë dëshirë për të dhënë online, prapë ekziston WhatsAppi, prapë ekziston Telegrami, ekzistojnë platforma të tjera, i bie që të censurojmë gjithë internetin më pas, dhe të themi një Kore e Veriut që mban 2000 njerëz që mendojnë që zgjidhja vjen nga shteti dhe jo nga familja. Pra ti thua që është një populizëm dhe asgjë më shumë, është e pa arritshme dot mbyllja e këtyre rrjeteve sociale në Shqipëri. Okej, okay, dakor, vetëm një pyetje Tomi, me që ti merresh me këtë profesion. Si mund ta kem TikTok-un dhe Snapchat-in nëse e bllokon shteti im? A ka alternativa? Shiko. A ka alternativa për këto dy aplikacione apo patjetër që ka, do të thënë VPN-t. VPN-ja janë shërbime të ndryshme që ti ndryshon IP-n e Shqipërisë dhe nuk hyn nga IP-ja e Shqipërisë, por hyn nga IP-ja e Kosovës. Yep. Celulari jot merr IP-n e Kosovës dhe ti ja tek e përdoren. Thënë, nuk është çështja aty. Këto VPN të shumicën në rasteve janë edhe falas, ose do shtojnë mundësinë për të përdorur këto VPN të for free ose paid e kemë rast, por që ekzistojnë mënyra për të aksesuar gjërat. Përderisa se mos të rinjtë që janë shumë të apasionuar pas teknologji, po u them që kjo gjë duhet nisja nga prindrit, trajnojmë mirë prindrit në vërshkolla, të mësojmë mirë se çfarë është parental control, të çojmë njerëz se sa ora gjë mirë të tyre në social media, të bëjmë pak digital well-being, të monitorojmë fëmijët, të shohim me kë flasin këmbë radhë të njëra ata me teknologjinë. Pse nuk e din prindrit se si ta përdorin një aplikacion, pra si tihet kjo parental control, pra si është kontrollori prindëror? Kur duan të mësojnë gjëra, çështja është se kjo është një gjë që për të bërë punën e prindrit duhet të dishte këto gjëra që vijnë me teknologjinë. Shiko, jemi edhe përballë një fakti tjetër që sot kryeministri është edhe babai një fëmije i cili është afërsisht në atë moshë. Pra, flasim, nuk është një reagim ndoshta vetëm si kryeministër, po këtë radhë edhe si prind pak, për shkak të... Që kryeministri ka problemet e prindërve të tjerë, me fëmijën? Besoj që po. Se prindërit tjerë mund të jenë në punë deri në orën 10 dhe nuk kanë kohë, në ato kohë që vinë në shtëpi, kushtohen në mbajtjes së familjes, kushtohen fëmijën në shtëpi, kushtohen fëmijën në dhomë, thonë që okej, okay, jeni sigurt ti bën një pjatë gjell. Okej, okay. Tomi, falenderoj se e di që duhet të largohesh. Faleminderit për komentin tënd.